Justiniana Prima, qyteti Bizantin i themeluar në Iliri. Justiniana Prima është një qytet i lashtë i njohur për thellësinë e historisë së tij në rajonin e Ilirisë, që ndodhet në atë që sot është Maqedonia e Veriut dhe Serbia. Ky qytet u themelua nga perandori Bizantin Justiniani dhe shpalli një dëshmi të periudhës së ndryshimeve të thella që ndodhen në këtë rajon në kohën e tranzicionit nga periudha romake në atë bizantine. Themelimi dhe vendndodhja. Justiniana Prima u themelua rreth vitit 535 pas Krishtit dhe u ndërtua me qëllimin për të krijuar një qendër urbane të madhe dhe një kryeqytet të ri për provincën e Ilirikut. Ky vendndodhje strategjike ndodhet pranë vendit të lindjes së perandorit, Tauresiumit. Qyteti është një dëshmi e ndërveprimeve kulturore dhe politike në kohën e perandorit Justinian. Emri dhe rëndësia. Emri Justiniana Prima vjen nga emri i perandorit Justinian dhe ka kuptimin qyteti i parë i quajtur sipas emrit të Justinianit. Ky emër thekson rëndësinë e perandorit në themelimin e qytetit. Justiniana Prima u rindërtua në rangun e peshkopatës dhe u bë një qendër e rëndësishme kulturore dhe fetare. Në një moment të caktuar, perandori Justinian i dhuroi kishës Ilire autoqefalin, tregon për ndikimin e thellë të kishës në jetën politike dhe shoqërore të kohës. Shkatërimi dhe rënojat. Megjithatë, fati i qytetit nuk ishte i qëndrueshëm. Në gjysmën e parë të shekullit VIII, qyteti u shkatërua nga ushtritë avare, duke e lënë atë në gjendje rënimesh. Rënojat e këtij qyteti janë zbuluar në jug të qytetit të Nishit, në një vend të quajtur Tsaringrad. Përfundim. Justiniana Prima është një dëshmi e rëndësishme së këtij rajoni në historinë e Ilirisë dhe perandorisë bizantine. Ky qytet tregon për ndryshimet thellësore që ndodhen në periudhën e tranzicionit nga periudha romake në atë bizantine. Themelimi i tij nga perandori Justinian dhe më pas shkatërimi i tij janë pjesë të rëndësishme të historisë së këtij qyteti dhe të rajonit të Ilirisë. Referimet. William Bowden, Theory and Practice in Late Antique Archaeology, Brill, 2003. Procopius, De Edificis, Libri IV, 1.17. A.P. Kadan, The Oxford Dictionary of Byzantium, Oxford University Press, New York, 1991. Stanisa Turley, Justiniana Prima, An Underestimated Aspect of Justinianus Church Policy, Jagiellonian University Press, Krakow, 2016.